Një aksident ka ndodhur në aksin e vjetër rrugor Lezhë Milot në afërsi të fshatit Tresh të Lezhës, ku një makinë tip Volkswagen ka dalë nga rruga dhe ka përfunduar në një lokal. Nga aksidenti ka mbetur i plagosur një person që po pinte kafe në lokal, i cili është dërguar për të marrë ndihmën mjekësore në Spitalin Rajonal të Lezhës dhe ku mësohet se ndodhet në gjendje të rëndë për jetën, si pasojë plagëve të marra në disa pjesë të trupit. Në vendngjarje kanë vërritur më njëherë policia, e cila ka nisur edhe hetimet për zbardhjen e shkaqeve dhe rrethanave të këtij aksidenti, që mund të përfundonte në një tragjedi, pasi në lokal kanë qenë edhe të tjerë persona. Ky është aksidenti i tretë që ndodh në arkun kohor të 4 ditëve në rrugët e qarkut të Lezhës, me një bilanc me 7 persona të lënduar.